Regjistrimet në Fakultetin e Shkencave të Natyrës dhe Shkencave Humane në Universitetin Fanstilianoli të Korçës kanë qenë të kënaqshme në përfundim të raundit të parë. Interesi më i madh është shënuar për programin Inxhinieri Informatike, i cili zhvillohet në bashkëpunim me Universitetin Politeknik të Tiranës, por edhe programet e tjera që ofron ky fakultet kanë tërhequr maturantët. Programet që kanë patur interes të lartë janë programet që lidhen me teknologjinë e informacionit dhe komunikimit, që është Inxhinieria Informatike, që është një program studimi i përbashkët me Universitetin Politeknik të Tiranës, teknologji informacioni, programet e studimit infermieri përgjithshëm, mami, administrim politika sociale, edhe programet e tjera të mësuesisë si biokimia, matematik fizika. Dekani i fakultetit theksoi se programet e studimit lidhen ngushtë me tregun e punës, duke vënë në dukje se teknologjitë e informacionit dhe komunikimit janë në trend, ndërsa nënvizoi edhe rëndësinë e degëve të mësuesisë, të cilat ofrojnë mundësi të tjera punësimi. Edhe për studentët që do studiojnë në matematik fizik ose biologji kimi, do ketë mundësi që të punojnë jo vetëm si mësues në këto fusha, por edhe si specialistë në varësi të masterit shkencor që do ndjekin ose masterit profesional. Nisur nga interesi deri tanishëm, pritshmëritë janë që numri i studentëve të regjistruar këtë vit të tej kalojë shifrat e një viti më parë, ndërkohë që aplikimet dhe regjistrimet vijojnë ende.